Që është mërzitë shpirt, që mu që u kaj. E, sa vjeç je ti, zemra? 20. Ja, qifsha motë qoftë sa është më gjamë kjo. Ja, shkërdhefsha rob të rrencit. Sa? Ja, gjami, bje kartën që tregoj, kartën zviceriane. Bje pa kartën, vetëm ti tregoj kartën, ja jemi në zemër. Vetëm kartën zviceriane. Që tregoj vetëm kartën zviceriane. Pa shallo nuk e nxjerr emrin as foton. Ti e di se s'trajon ta hënë kësha bëthën tonë. E ti këshan për ti, si kërces, si ka bythët guri, ka ashtu se kam qefon. Po ti ke bythët gur? Tani më shfol kështu po. Mirë, më fal, pa të keq, komplimentet desha me të bënë. Me kartën, me pak. Po i ke marrë në sobë, së kur është për jashtë, as i shive nanën, në sobë është. Të soba drunve. Ja se të dërgoj tani kartën zviceriane. Hajde moj të zirre. Hajde me mos janë festat. E, po si kanë këtë live 2.8 shnafte. Po në Bruxelles ja se të dërgoj tani unë, bjej që kartën. Po ik më se s'ka gjë se sa tira me dorë, se telefon është. Po se shkoj më një çantën. Kamikaze έχει δουλειά τώρα, κάνει φλούμπες. E, ta ka po zoti reskër. Ha, mos kush, a, ke filluar nga më shoh. Jo, nuk shaj, që të mirë kam, me shaj nuk shaj. Që të mirë kam, me shaj nuk shaj. Do ju shi modën për modën, shkardhjo se më keni nxi jetën sot. A ma po në fullor ti më? Ha? Po. A shi kjo çanta? Ja ku e ka çantën? Aty e ka pasurinë e vet. Ja e. Do fam o dak thot. Kush do fam? Kjo, pa s'ka gjë, mos e qenë gocë mirë. Bjer atë. Ke gjamat, o legjend, o të shkërdhef sharëp. Po pse fol për vajzat e huaja ashtu? Ika unë e. Ta hënë kësha Ate, bye, bye. Hajde hënë kësha gojën. Okej.